Denoncimi rreshëm për bomb ka patur edhe në fabrikën Lear, që ndodhet në kuadër të zonës ekonomike në Tetov. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 10, ndërsa të gjithë të punësuarit që kanë qenë në punë kanë dalur në obor. Edhe pse kishte njoftime në përjetet sociale se bëhet fjalë për alarm për bomb, megjithatë nga policia nuk ka dhënë asnjë informacion lidhur me këtë ngjarje, edhe pse pamjet tregojnë se të gjithë punëtorët kanë qenë në obor. Nga pamjet mund të vërejë se ka pjesëtar të policisë në këtë fabrikë, megjithatë deri më tani nuk është asnjë informacion shtesë. Sipas disa informacioneve, të punësuarit e kanë lëshuar punën rreth orës 10, kurse janë kthyer në vendet e punës në orën 11:30 minuta. Denoncimet e rrënshme për bomba tashmë një kohë të gjatë janë bërë përditshmëri në për shkolla, objekte tregtare dhe institucione të tjera.